Kush ka ende një kalendar apo një axhendë të vitit 1986, mund ta përdorë atë edhe gjatë ditëve të vitit 2014. Duket se kalendari I vitit që sapo ka hyrë përkon në ditë me kalendarin e 28 viteve më parë. Janë kështu dy vite të njëjtë në ditë dhe në festa. Nëse do të bënim një analizë të viteve të kaluara, do të shohim se dita e parë e vitit 1986 ka qenë ditë e mërkur, ashtu si edhe dita e parë e vitit 2014. Gjithashtu muaj shkurt I atij viti ka qenë I përbërë nga 28 ditë, dhe ajo ditë në vitin 2014 do të jetë sërish ditë e premte. Duke u nisur nga ky vëzhgim I detajuar, mund të themi se nëse do t'ju ndodhet rastësisht një kalendar I vitit 1986 apo jeni një koleksionist kalendarësh, atëherë në këtë vit mund ta përdorni pa patur nevojë që të blini një kalendar të vitit 2014. Por edhe ata persona të cilët kanë ardhur në jetë në këtë vit do të festojnë datën dhe ditën e lindjes së tyre.